Dita në shtëpinë e Big Brother Kosovës kishte nisur qetë, me punët e zakonshme të përditshme që banorët ndajnë mes tyre. Pas lojrave, debateve dhe emocioneve të forta, kishte ardhur momenti i rutinës, pastrimi i shtëpisë. Por edhe një veprim i thjeshtë, si fshirja e dyshemes, u kthye në një situatë që nuk kaloi pa u vënë re. Ludo ishte duke fshirë dyshemen në një nga hapësirat e përbashkëta. Me leckën në dorë dhe me përqendrim, ai po mundohej ta bënte punën sa më mirë, duke kaluar nga një cep në tjetrin. Në dukje, gjithçka ishte normale. Por pranë tij, në këmbë, qëndronte Bia. Bia nuk ishte thjesht duke parë. Ajo po e udhëzonte hap pas hapi. Fshi edhe këtu, i tha ajo, duke treguar me dorë një cep pranë murit, ec pak më përpara, mos e lë asnjë vend, shtoj më pas derës, Ludo, pas derës se aty s'ke fshi ende. Zëri i saj ishte i prerë, i sigurt dhe i vazhdueshëm. Ludo nuk reagoi menjëherë. Ai vazhdoi të fshinte, duke ndjekur udhëzimet, por fytyra e tij tregonte lodhje dhe një lloj durimi të detyruar. Çdo herë që mendonte se kishte përfunduar një pjesë, vinte një urdhër tjetër. Banorët të tjerë ndaluan për pak çaste dhe shikonin situatën. Disa buzëqeshnin me ironi, disa shkëmbenin shikime mes tyre. Ishte e qartë që nuk bëhej fjalë vetëm për pastrim, por për një dinamik pushteti të vogël që po shfaqej në mënyrë të heshtur. Edhe aty, vazhdonte Bia, mos e lër asnjë vijë. Ludo mori frym thellë dhe vazhdoi. Nuk kundërshtoi, nuk ngriti zërin. Por heshtja e tij fliste shumë. Në Big Brother, edhe mënyra se si dikush hesht është mesazh. Ishte e paqartë nëse ai po përpiqej të shmangte konfliktin apo thjesht të përfundonte punën sa më shpejt. Bia, nga ana tjetër, duke e bindur në atë që bënte. Qëndronte në këmbë, vëzhgonte çdo lëvizje dhe ndërhynte sa herë që mendonte se diçka nuk ishte bërë siç duhet. Për të, rregulli dhe kontrolli ishin të rëndësishëm. Situata krijoi një ndarje të qartë mes banorëve. Disa mendonin se Bia po e tepronte,